Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, paqja Allahu e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Tauhidi rububiyya. A e di cila është e drejta e Allahut ndaj robërve të Tij? A e ke menduar se si ta plotësosh të drejtën e Allahut ndaj Teje? E drejta e Allahut ndaj robërve të Tij është ta veçojnë në adhurim dhe të mos shqyrojnë askënd në adhurim. Një shmëri Allahut është tri lojesh. Të uhidi Allahut në kryim e sundim. Të uhidi Allahut në adhurim dhe të uhidi Allahut në emrat dhe cilësit e ti. Të uhidi Allahut në kryim dhe të thot të veqash Allahun në veprat e ti. Besojmë shum shumë bindë shumë se a është zoti kryu e si vetëm që veqohet në kryim në furnizim dhe në, dhe në drejtimin e gjdo gjëje. Besojmë se a i, i lartësuar i veqohet në sundim, në dhenin e jetës dhe vdekjes, a i është i vetmi në dorën e të cilit është dobija e dëmi, i vetmi që i përgjithit lutjeve të ati që është në vështërsi dhe në nevoj. Besojmë se a i zbret mirësin e ti, bitë gjithë robërit e ti pa logaritje. A i, u bëm bëmirësi besimtarve, me një bëmirësi të veçantë, e cila është u dhëzimi në rrugën e drejtë. A i është zoti i shdo gjëje, kryu e si dhe a i që ka fuqi për shdo gjë, a nuk del nga zotërimi dhe kryimi i ti, dhe shdo gjë që në todhët në qej dhe në tokë është rob i ti në dorën e ti. I dhujtarët e kohës të profetit, lavdërimet dhe pashë Allahot që ofshmi të, e pranonin Allahun si Zotin dhe sunduesin gjithë shkaje, por ky besim nuk u pranua prej tyre, deri sa të pranonin edhe se Allahut i takon adhurimi dhe besimi në emrat dhe cilësit e ti të përsosura.